si të dalojmë një lajmë të remb. Lexoni përtej titullit. Kontrolloni faqen e internetit që e ka publikuar atë. Kontrolloni datën dhe kohën e publikimit. Kush është autori i shkrimit? Shikoni me kujdes linqet dhe burimet që janë përdorur. Kërkoni për ndonjë fjalë, foto apo video të dyshimt. Kini kujdes nga konfirmimet e dyshimta. Shihni nëse faqet të tjera e kanë botuar atë ose jo. Mendoni para se të ndani me të tjerët informacionin.